politikisht. Janë tre bashki pa kryetar bashkia. A ka një komunikim me presidentin e Republikës për të caktuar një datë për zi? Jo, nuk kemi asnjë komunikim, ju dini që situata post-zgjedhore karakterizohet nga një inerci që lidhet me historinë e dekretesh dekreteve, kështu që ne kemi për detyrë të garantojmë vazhdimësi normale të qeverisjes aty ku ne kemi fituar bashkit dhe ku praktikisht kemi dy vakanca. Besoj që kjo po ndodh, ndërkohë që përsa i përket Shkodrës nuk ka një vendim, edhe për fat keq Shkodra është në situatën më të rëndë nga kjo pikpamje, sepse ka një kryetare që është kryetare dhe s'është kryetare dhe faktikisht ka një vakum në këtë aspekt, por kjo është një çështje që, si që thash, ose si që thatë dhe ju, nuk është në dorën tonë dhe nuk kemi ne si e zgjidhim, por thjesht presim që të marrë një zgjidhje.